pasi e ka iniciuar idejën e tij në emisionin Tonight Tilvatare. Avokati i popullit ka mbështetur iniciativën e tij për një rishikim femëror të himnit kombëtar. Gjatë një komunikimi me median, Totozani tha se e ka lançuar një iniciativë të tillë për t'ia lënë si diskutim publiku të gjërë që të vendos. Ajo ka qenë dhe mbetet një ide, thjesht në nivelin e idesë, pavarësisht se pati një hond të madhe në shtyp. As kam mundësi dhe as urdhëroj njëri të ndryshoj aq më tepër himnin, cilin e kam shumë për zemër dhe ndoshta jam nga shqiptarët që e di përmësh dhe e këndoj vazhdimisht. Kështu që ka qenë një ide që shoqëria le ta përtypi, le ta. Përkatësisht ndryshimet e propozuara nga avokati i popullit janë në strofën e 2 dhe të 6. Vargu, kush është burr nuk frigohet, do të ndryshonte në as grat as burrat nuk frigohen. Ndërsa në strofën e 6, vargu trim burr quhet dhe nderohet, do të zvendësohet me gra dhe burra do nderohen. Deklaratat e avokatit në Ora News kanë gjallur reagime të shumta rreth himnit, duke i thyer atë në një debat të mbar kombëtar. Në median e shkruar ka nisur një diskutim i ashpër rreth kësaj iniciative, ku argumentat pro dhe kundër nuk mungojnë.